e do të lidhemi me një mysafir që do të jetë në fakt për hir të parë Visar në një kafe prej shtëpisë. Do të jetë komunikimi unë i parë, nuk e njoh personalisht, por njohim punën e tij, sidomos adhuruesit e sportit futbollit në veçanti. Është Suad Sahiti, futbolisti i cili aktualisht është në Poloni. Dhe luan për një ekip atje, më shumë nuk di. Do t'a tregoj Suadi saktësisht për ekipin dhe gjendjen aktuale në Poloni, por edhe për jetesën e tij atje. Valla, futbollistat më vështirë kanë. S'do të më ulën top të shtëpia se s'lajn sa më pas ti. Suad, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Si je? Po mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Ju, si jeni? Mirë. Mirë edhe na të punu, po mundohem me kalu ditën sa më mirë, duke ju falendëru juve që po bueni pjesë e misionit tonë. Faleminderit, faleminderit për thirrjen. Je në Poloni momentalisht, apo? Po, në Poloni, këtu në qytetin tim, dhe më thonë, kemi dy javë që jemi të izoluar, dhe më thonë, tash fillon java e tretë, është pak një monotoni, sepse s'kem qa të vojnë, do me thonë, e futbolistat jemi vetë, do me thonë, pa familje, pa zgjë. Po, tem të drejtën tash java 2, pak ma shumë jena adaptu, po java par ka qenë shumë ndërlikua, se e indalum, do me thonë, si të temi, indalum e njëherë, me stërvitje, me ndeshje, me ato, dhe kemi marrë disa urdhëra, si do me thonë nga shteti, po nga klubi që duhet të izbatojmë, do me thonë, në situatën më të mirë. Dhe sigurisht këtë vetë izolim, po e shfrytëzoni për ushtrime, po vazhdon stërvitja prej shtëpive tuaja, ashtu siç po shohim rrjetet sociale, apo e bëni veç për Instagram? Po jo, këtu në Poloni akoma jemi duke lëvizë, paka shumë mund dalim jashtë, mundemi të bëjmë disa gjëra, normal, klubi na ka dhënë disa ushtrime individuale që duhet t'i zbatojmë, duhet t'i kryem. Dhe me tha, java e parë ka qenë t'jemi sa më shumë në shpi, t'i bëjmë ato ushtrime, jo për Instagram, po normal, t'i zbatojmë urdhërat e klubit. Dërsa java e dytë, kemi pas një letër që nga klubit që mundemi me dalë jashtë, dhe me tha, 25 minuta, një orë, të bëjmë një stërvitje, dhe me tha, mirë, po, jesh i vetëm, jo me disa shumë nga klubi, apo kështu, po t'jesh vetëm, t'a zhvillosh këtë stërvitje dhe të këtë sërish në shpit t'jesh i izoluar. Êshtë problemi që nëse ju futbolli është sport kolektiv edhe të stërvitesh vetëm, ndoshta është monoton, nuk e di? Po, është shumë monoton, sepse normal kje dëshit që është me stërvitje normale me ekipin. Po kështu vetë është monotoni, ke ushtrimi individuale, do me thonë, s'ke që atë bërë, duhet vraposh, të kesh trupin në gjendje të mirë, dhe të presin që atë bëjmë, kemi marë, do me thonë, urdhëra nga Liga Polake, që si do funksionojnë, kur do filloj sezoni, dhe jemi në pritit që atë bëjmë, duhet jemi të kujdeshëm për këtë situatë që është duke ndodhë, me rëndë tjë shëndetit, jemi shëndur dhe mirë dhe të shikojmë se që ndodhë më tutje. A ki frikë që mas kësoj periude që se dim sa dhe ko me zgjatë nuk keni me qenë, sigurisht edhe në formën e duur, të qa përmendën të kjo pjesë? Keni me pas probleme me marrë vetën a për sëri? Po, është një problem, se do me thonë jemi lojtarë profesionale dhe nëse nuk ushtron, do me thonë, se ne nuk mundemi të shkojmë asë në ushtrime, do me thonë, kishte me qenë të shkojmë në ushtrime me ekipi, me klubi, okej, do ishte pak ma mirë, po kështë me këtu ushtrime individualisht që i kemi, edhe të pushojmë 2-3 muaj, do jetë shumë e vështirë pas taj të këthesh, se normal do futbolik këtë ka do upë shumë rritëm, është problem, po që atë bëjmë, më rëndësi është që t'jemi shëndoshtë e mirë dhe dhe të presim që shka do ndodhë, që normal gjithë futbolistët kanë dëshirë të përfëndoj këtë kampionat që jemi në gjysë kampionatit dhe pas taj dvim pushime, të shkojmë pushime me familje dhe e kuptojnë. A pëllun në futbol të pak të në PlayStation? Gjithë dita më kanë në ashtu.
PlayStation si po ja bën me ushqimin o suat, kush se te je vetëm, po gatun vet? Po shumë pak të gjërat elementare, po, ama më shumë, do me thonë, okej, okay, restorantet i kam byll, të nuk punojnë, shumë gjëra nuk punojnë, po ashtu ushqimi me delivery. Pizza po, delivery, që ke me hongër tjetër? Ja, ja, pizza nuk bën jo, mirë po, pizza edhe si do mos kur s'ka ushtrime, kështu që kujdes. Gjëja më mirë, pizza e McDonald's janë dy sene më të mira, po jo, jo, duhet jemi rëtësirë profesional, do me thonë, në këtë gjendje, duhet kujdesim 10 herë më shumë për ushqimin edhe për shumë gjëra. Po normalisht të gjëra alimentare ok, i boj vetë, po stanet që duhet të ushqim ashtu si më smire i porositin nga këtu nga restorante. Kush po t'i prejnë të lartë të suatë? Shumë është tjetë ashtë, i kam vilë këto lokalet për plëk, po... Dë me thonë ka orë kua, jam i rritë, jam i prej qëllë, a? Po besoj po jo mi prej qëllë asë njerë, po qa me bojt ashtë. I shala, se këtu tash, të Polonia akoma nuk i kam byllë shumë e shumë gjëra, popullata akoma është duke dalë jashtë, do me thonë, okej, okay, kam pru disa regula që jo më shumë se dy njerës dalin jashtë, ose t'jenë ofër më shumë se 2-3 njerë, do me thonë në market, më shumë se 5 veta brenda nuk duhet jemi, ata po, t'jetë duhet presin jashtë. Po, mirë, po, problem, për zotëm, dojë problem. A banon vetë, apo ke të doshur, apo? Jo, vetë. Sigurt? A të dëkë që e dha një busqeshe, dëqishtë si kjo pjetje? Kjo përgjigje, dëqishtë si vetë. Sua, nuk në duke shumë bëndës mu e visarit të kjo përgjigje. Bëbe! Pak u mërë. Për në këtë gjendje, më mirë t'jemi vetë, se... Nuk e di në pas të që që ndodhë me pas punë dhe diqka me ashtu, po jo, vetë. Ani, mirë, të e dënë mas mire. Po qa me bëhe dhe pëse sërë të sërë mirë, se vetë është problem monotoni, por adena është monotoni, se tërkuën të luqë PlayStation dhe me shiku filma, është monotoni, po qa me bëhe, thash edhe ma erë. I shola s'prishë televizorin këtë vashtë të odë. Edhe që kemë u bërë... Cili është filmi fundit që ke pasuat, edhe me këto për përmbyllim se e di që ke obligime tjera. Po e këmë fillu që tash kjo La Casa de Papel, kjo sezoni 4 me shiku. Cili në të një? Edhe La Casa de Papel. Ah, Casa de Papel. Okej. A ka dojnë sezoni ri? Po, sezoni 4 edhe... Tash me këtë, ma mirë me hupkuen, me shkukua sa ma shpetë edhe... Okej, Suad, unë kur thash që ki obligime, visori qeshi, se me ndoj që po bëja i gare, po e di se Suadi, kur bisedun për lidhje, më thatë më zgjate dhe rinura 5.00, sepse kanë me klubin të bisedojnë një mlidhje me telefon, online, me këto mundësi që i keni, apo? Po, ta është në vërën 3 fillohem, dhe me thonë është këtë drejtori sportive dhe 3 letarë tjerë, putimi në linje direkte, me shiku që qa do bëhet për këtë mujnë prilë, se do me thonë, është litë filloj kampionati me 30 pril, mirë po sërish e kanë shty, dhe me thonë, ose filloj me 9 maj, ose me 1 qëshor, edhe opcionit 3 të është në byllet, edhe do flasin tash në bisedin për individual treninge këto që i kemi tash për këtë javën që do vi, edhe në anën e kampionatit që që do bëjmë, si do bëjmë, e kështu është në ratë. E kemi do me thonë që do javë në fund tjave. Ekipi për cilin luan si që ndronë në list? Visla, po mirë, jemi në mes të tabele, do me thonë kemi qenë lide, po tash jemi në mes të tabele, se edhe pëse është ligë shumë e mirë, shumë e fort, Liga Polake, po është një kampionat i mirë edhe jemi në mes të tabele, që mirë, po ka dhe shumë deshe për të zhvillu deri në fund, dhe jemi... Dhe për këtë jemi ditërua që të zhvillojmë sërështë në ndeshët që kam betur dhe të fitojmë pozitën akoma më lartë, shkojmë për në ndeshët evropiane që janë ato Europa Liga po Champions League. Me gjuhën, Suad, si? Pa shumë vështirë, okej, po la, vështirë është një gjuhë, diqyshe e ndërlikume. As edhe një fjoj nuk e di... Po këtë kam gati një vit, po tem drejten jo, ma shumë e anglisht, do me thonë, ka disa lejtar nga shtetit e huja, edhe
Më shumë anglisht, se është një gjurë shumë e delikume që s'mundem, nuk e di. Ma mirë mos më nisë, ha. Qysh më thon? Qysh më thon polonisht, në më jem gjallë. Edhe pse të vysh se okay, çdo shtet është mirë me ditë gjuhë tuaja, gjuhë që jeton. Se ki qef me dal, me taku që është një më të re, më ashtu, po është një gjuhë që nuk ma bon veshë mu heqë parë. Edhe kur po folë me zonjat, polaket, anglesht, ha? Po ma shumë anglesht. Ane, mirë. Sot, faleminderit, une po ndalë e visori këtu para se... Duhet me full, apëtën apëshe që po ka dhenë, ku të shkën në shtetë huë edhe nëse nuk e dhe një gjuhë tjetër, duhet dhe qyrë më gjinë në ato situatë, edhe nëse dhe në polonisht duhet dhe qka me thonë, kishë po dhja dhe qka se... Paktën me mimika apo me gjesë dhe me umarë vesh. Sot, faleminderit shumë për kohën, po të urojë suksese. Uroj që ta kalosh sa më letë këtë fazë që po jemi gjithë momentalisht, edhe shpresoj rikthem sa më të shpejt në rutinën tuaj ditore edhe ngritjen në tabelë. Faleminderit shumë edhe për tire, dhe me thonë ishte knaci, ju përshëndes edhe normal, edhe për juve është një qikë vështirë se jeni gjithmonë jashtë, me thonë edhe në këtë virus që jemi duke shku, po shpresoj që të kalej sa ma shpejt edhe të këthemi në jetat tona normalë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kaleni mirë. Tung. Kishim knatësi që kishim edhe këtë lidhë drejt për drejt prej Polonisë, Suadit. Se ki qef me ngutë, misafir. Po, është një mirë për me ishliru, me ka ma komfort. Po, si dijen, dështë ata ndijen halo ma nësikle. Ja, e vrejtë të shu shliru, Suadit. Bile dëgjë me nejtë alo. E po, ja që... E ka një mledhe dhe për orës 3. E ka një mledhe dhe në kemi misafetit. Shtem kjo farë lidhja direkte edhe për kompanit, edhe për neve, edhe për krejt, ata që pa tjetër duhet me gjithë një mënyrë të me kontaktu ose me qenë për mledhe të ndryshme. Shqete? Avancimi i teknologjisë, unë po them gjere, e bunë emisionin prej shpis me telefon. Po bre. Së po majnë mledhje... Mledhje një të vështë. Sporte, ekipa, ndihmam një me emnin, kullu në Suade. E përmendi. E përmendi Suade. Vislam duke ta një shka. A? Kërkoj shumë falje Suadet. Po ndërkoni do të kalujem tek marketingu. Okej. Edhe bloku i dytë, pa tjetër. Fajmë gjitha ratë që janë pjesë e radio televizionin në sene dhe emisionit një kafe prej shpis. Fajmë dere dhe gjithë mund që reklamoni tek ne. Është knatësi që janë bashkëpunëtore tanë... Visla që në ka ekipës, zdeshta me dole pa informu me po Visla. Mirë pas ke qenë informacione, nuk ja ke huqë. Shkojmë marketingun edhe këteme me mësafim tjesë do t'i kemi.